s'kam lek për pensionistët të dhej. Po që janë këto lek? Që s'flet Evropa, Banka Botërore, FMN-ja, pse nuk flet për këto shpërdorime? Po thot s'ka lek qeveria. Po këto çaja nuk janë lek këto? Janë miliona këto. Tjetër, pse s'foli njëherë jo qeveria, po si s'foli njëherë Evropa? Ore, pse nuk zhvillohet industria këtu në Shqipëri? Ka gjithë pasuri kombëtare. Ke naftën, ke kromin, hegu nikel, bakrën. Pse nuk shfrytëzohen me cikël të plot? Pse nuk shfrytëzohen? Pse nuk thithen industri, bizneset që të zhvillojnë industrit, qoftë ato që të prodhimit, e të montimit të automobilave, apo pjesëve këmbimit, qoftë ato elektroteknike, etj, siç kanë vendet zhvilluara. Asnjë pasuri kombëtare nuk ka Luksemburgu, por ka të ardhurat më të larta në botë. Me çfarë? Me dy gjëra. Ka thithur aktivitetin e 150 bankave të botës dhe ka zhvilluar industrinë e shkrirjes së çelikut. Kur s'ka minerale vetë, e ble minerale nga vende të tjera. Ne kemi të gjitha dhe këtu s'kemi industri. Ai është më i pari në botë, ne që kemi kaq pasuri të mëdha, ne jemi nevojë për bukë në gojës. Tani këto, pse s'flet Evropa? Pse s'flet Evropa? Po unë Evropa për veten time, unë e krahasoj këtë, e konsideroj këtë qëndrim të Evropës në lidhje me injorimin e zhvillimit të industrisë të vendit tonë, me ato që i ka thënë Krushovi në 59-ën qeverisë shqiptare, që juve mbillni lule dielli se për të tjerat përgjigjemi ne. Se sa han mint në depot tona grur, ju hani, konsumoni gjithë populli për 3 vitin. Kështu thoshte Krushovi, kështu thonë dhe këta. Çfarë do të thënë kjo? Si e shpjegojnë këtë? Pse s'flasin për industrinë, po vetëm për turizëm? Po pse flasin për turizëm këta dhe jo për industrinë? Se s'u bëhet vonë për shqiptarët. Se këta thonë, blini mallra nga Evropa, se këtu në gjithë dyqanet tona 99% mallra nga Evropa ka. Blini nga mallra nga Evropa, do vinë turistët tu, do hanë mallrat e tyre që janë ndeja, ju vetëm do jeni shërbëtorë të tyre kaq. Kjo është politika e Evropës. Për mua është anti-shqiptare. Anti-shqiptare dhe as reagojnë. Edhe as nuk reagojnë. Po qeveritarët tanë u intereson, po si duket dhe atyre u intereson. Po unë po ndaj them që këta kanë dështuar me Shqipërinë. Sepse ndonë se thonë që në Shqipëri ka ekzistuar para 90-të diktatura më e egër komuniste në botë, atëre ç'a bën këta që kjo diktaturë ta pranonte populli, të heqjen e kësaj, rrëzimin e kësaj, po dhe bota të shikonte që ja, këta ishin komunistë, ishin pak naqë o rrëzuan. Tani shiko ç'a bën neve, edhe këta janë më të lumtur i botë. Ç'a bën këta? Me 2 milion të emigruar? Me një shtet që s'ka as që ka tëra zyra të mbyllura, që nuk kanë kohë dot njeri, krimi dhe korrupsioni është në kulm. Deputetët bredhin lart e poshtë, sikur kanë pronën e tyre. Kryeministi i jepën avionit sa e doj qefi. Shkoj pagoj kush isa mira euro, pagoj pa ndeshjen e Champions League-s në Berlin. Në Munich ku ishte ajo atje. Prandaj, pse s'flet Evropa për këto shpërdorime? Që ky ka miliona euro pa paguar. Po ju si mendoni, çfarë fshihet pas kësaj heshtje të Bashkimit Evropian që shpeshherë ka gjuhën e drujt sa i përket asaj që ndodh në Shqipëri, qoftë sistemit të korrupsionit, qoftë aferave të tjera, apo edhe keqeverisjes që shpeshherë opozita ka akuzuar dhe akuzon mazhorancën dhe kërkon ndihmën e Bashkimit Evropian, ajsa dhe vetë Berisha ka kërkuar ndihmën e Europës për të dërguar një mision fakt mbledhës në Shqipëri që të shqyrtojë dhe të shohë nga afër ato që ndodhi më 11 maj. Kjo është e keqja jonë. Opozita dhe Sali Berisha nuk kanë moral të kërkojnë evropianëve. Le shqiptarë jo. Hajde na ndihmoni juve nga korrupsioni dhe krimi i qeverisë Rama. Që atë që po bën Rama sot i ka bërë dikur Sali Berisha. Por Sali Berisha është me Edi Ramën. Se pazaret më të mëdha kundër shqiptarëve me Edi Ramën i ka bërë. Në 2008-ën, që vendosin që ato listat për deputet të hartoheshin nga kryetarët e partive, me Ramën e bëri. Tani, vitin e kaluar, me listat e mbyllura, me Ramën e bëri. Pa folë për të tjerat. Kur tha vjet Edi Ramën në të programin Shqipëria 2030,
që ne nuk i denoncojmë të korruptorin në prokurori, s'foli Sali Berisha dhe ata që rrinë nga brapa tia. Pse? Se ka bërë vetë korrupsion. Amerika po na e shpallin në gratë për korrupsion. Po korrupsioni është vjedhje. Se i them me fjalë të bukura, po shqip është vjedhje. Pra ti më ke vjedhur mua bukën e gojës, më ke vjedhur mua të drejtën time. Ose tjetër, Sali Berisha, mirë kohën e vetë, po ja tani që është zgjuar gjasme. Pse s'flet ky që bën autostrada, harxhohen me qindra milion euro për autostrada dhe bën me koncesionin që i paguon shteti. Pse s'bën me parat e atyre që fitojnë koncesionin? Pse s'marrin ata kredi në banka? Edhe pastaj të pagojnë taksa rrugën, të marrin me taksa të shpërblimin që kanë. Pse i duhet i bëj shteti çdo gjë? Po këta e bëjnë me parat e shtetit, se aty mund bëj korrupsion qeveria. Se po i mori ai në bankë, si e ai privati korrupsion qeverisë. Prandaj bëjnë këtë punë, çdo gjë. Ja keni shëndetësiti. Çfarë bën atë në shëndetësi? Çfarë rregulluan ato PPP-t? Çfarë rregulluan shërbimin? Atje korrupsioni është në kulm, shërbimi është mizerabël, e kam provuar unë në trupin tim. Tani janë bashkë ata që i bëjnë këto punë. Çfarë ka ndodhur me ju kur jeni përballur me sistemin e shëndetësisë? Mu bllokua veshka. Par vjet. Me 40 temperatura. U bllokua nga guri në veshka, edhe nuk urinoja dot, edhe thash vdikja. Të shkoja në lagje për të bërë ekon, do prisja rradh 2 muaj për të bërë ekon e veshkës. Do kisha vdekur. Shkova bëre te privati. Atë i privati më dha me bërje ekon, ai mjek punon dhe te QSUT-ja, e më tha, më dha një shënim urgjenca të zblokuar veshka, me e shqetësuar, me 40 temperaturën, je përshtrim. Më dha urgjent. Shkoj, paraqitem te urgjenca kirurgjikale. Sa pan emrin e atia doktorit, kanë menduar me vete që ky do e marri pjesën e rishfetit. E ka zërë radhur ky. Ne sfitojmë gjë me këta, se është pjesa jonë ky. E më thanë mua, ti tha do vesh në lagje, tha do marrësh tha rekomandim, tha do shkosh te specialisti, tha do t'japi rekomandim për te konsulta ta, pa të vendosë ata që strohesh ti. Pra kjo punë do prisje radhën. Thashë, po kush është më urgjent se unë, thash me 40 temperaturë veshkën e bllokuar. Çfarë urgjencë tjetër thash, përveç atij që ka vdekur? Kjo urgjencë pranoni tjetër ju. As më dha njëri përgjigje, edhe ikën. Ka mundësi që as emrin në regjistre që u paraqita mund mos e keq shtruar. E zgjidha privatisht me një mjek të spitalit. Ai më regjistroi, më shtroi. U operova, unë më shtrin atje në sallë të operimit. Rrugës në korridor pash një 7-8 salla operacioni me aparatura moderna. Me plasmas një pjesë, gati të papërdorur. Nga ato që ka vizituar ky, po thonë që çfarë investimi po bëjmë neve në shëndetësi. Kur më shtrin atje më tha, "Mo ku ke tubin?" Që do fuse tubin për të shkarkuar veshkën. Çfarë tubi thashë? Tubi thashë, "Nëse kemi tha do ta kishë bler privatisht." Tash po mirë, ju keni harxuar miliarda thashë për gjithë operatura, te tubi e pas keni lerë ju këtë? Jo, s'kemi çfarë bëjmë thashë. Thuaj familjarëve tu ta shkoj ta blejnë. E blem. Ai tubi bënte 185.000 lekë. Di vjetra. Ai tubi, shëndetësia falas.